شطط الله تبارك وتعالى حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي عامل صالحا فيما تركت كرندكوي بيتوري وبيان بديكا أتفوين أزط مكثه pse me të këthin dynja, ta kompenzat e shaj këmë lënë mungi. Jo, do desër kur del para Allah, dhe se falë, dy bukëthi s'ka, bo. Ja, ja, kur del shpirti. Kur do ku i vjen vdekja, thot, o, zëtë më këthe, ta kompenzat e shaj këmë lënë. Qa thot Allah, kella innama hi e kelimetun hua ka iluha, asë si thot s'ka këthim. To e në fjallë që këpër i thot, wa min waraihim barzakhun ila yawm yub'athun. Fa e pas vdekjes çka? Po jeta e barzakhut. Është bota e barzakhut deri kur? Deri në ringjalli. Na e besojmë si muslimanat. Edhe kimë për atë, vallahi billahi edhe tjetër nuk kemi për atë. Ti shtash toje gjallë mundet me ti mendja, zoti na rujt, po thon. Me thon, jo, nëse beson. Ani, ani, mos e thuaj ti se beson. Vallahi kur të lshoj në atë birucin ta kur kanë me çti në atë birucin atë, vallahi billahi. Tallahi, o ti s'kibe besu. E kime thonë, vallaj, kuku, që ata ho gjallarë që i thesha kërë e më kohë gjallë, po kalëzoj prala, s'pas kanë kalëzu prala, heq! Se i po do sharlatana të zemonit tonë, e s'ta këpërla, se tha sharlatana, jo, mërë, disat shkret, disat pa ditur, disat mashtru. E ki po, full, qka bre feja, le bre feja, qëra këta, i në mbëtën këta, prala, ku shodorë pjase e dy njojme në kalëzu, ani? Po, që, pjase e dy njojme, që, ku, ki, ku shka kalëzu pjase e dy njojme, që, ko? Kreti që ta është, vallaj, billaj, të allaj që ka në të dynjo. Që tu i ki kreti ki. Mos t'i mendje si suspigu që ka në të dynjo. Ha, ma ki me e marrë, vesh, varab bilkabe, pasha zotin e qabes. Vallaj, billaj, halo, po të shtin varë. Kur t'vjen me leku i vdekjes të krytë me ta marrë shpirtin, që thotë Allah subhanu wa ta'ala, fa keshefna anke l'gita e ke fa basaru ke l'jo me hadit, thotë ta largojmë në ty perden. I largot perdja njërit, momentin agonis vdekjes, i largot perdja. O dashur themi, Resul a.s. o kon vulla pejgamberve. Njeriu më i mirë që e ka shkel këtë fytyrë tokës është Muhammed Mustafa s.a.s. Aisha radiallahu anha e ka marrë një kërp në momentet e vdekjes, sa t'ju kishën bali ti që ndirës, tha jafshisha ndirës të Resulit a.s. tha edhe thejke, inne lil moti le sekerat, agonia e vdekjes, ko ka e vështirë. Resulullah, vulla pejgamberve, ma i miri i njerëzimit. Tje, una, u të gjithë ki, nuk i me thonë momenti, i vështë me thonë, o, zët, në lecat moment. E këta që i përfoli këta, këta të shkeret, që e dhe në zbesaj, ani. Ne edhe në dhimë është për të në zbesaj. A, Allah, i në dhimë, ku që ki me hekti, bonit të nëzoni deka, bonit të nëzoni deka ty, të nëzoni deka, me mos besim, ku që ki me hekti, tu të dolë shpirti, e që ki me hek, kur ki me dolë para Zotit, e që ki me hek, tu denu në gjehnem atje. Ka mu të bo realitet e ki me marrë vesh, ata nga ka njerë përthojmë, por mojnë, a, hoxalor prallë, hajtë që ki me marrë vesh ti, a po kalzojnë hoxalor prallë, as po kalzojnë prallë, a, kë islami shket prallë, a, nani, të kalzojnë e ty, e mërë vesh ti, hajtë ti se, kalojnë vitët, po kalojnë shpejt, vesh kur t'vjena i tabar, hajtë, hoppa, shkun papa, skota një motën, o ga bova, ja, ja. S'ke dasht, 124.000 pejgamber i ka qua Allah. 124.000, pse i ka qua Allah këtë ta pejgamber? Qa ju bërmenja? Furë, mështë me dollë nesën ditë e kam e dikush me thonë, unë e komar sy që s'kom besu. S'ka.